E, more fac, more fac. Ej, e kom ledzu një studim. E kom ledzu një studim. Edhe, një gotë raki. Po? Dy dit jetë, po t'i shkurtaj. Po, e kam kalkulu unë. E kam kalkulu mirë. Edhe unë kom vdek 1875. Fat, me bo më ma kalkulu mu. I bja që kom dek para Krisht. E, faco, faco. Kë këshia? Po, një me. Shrekë më zikë të shesh. A që po lypë kam jacina? Hajë më shkë e kam dhanë më zhë më zikë të shesh. Rapë kam! Edhe? Ja ka fut më shumë më zikë së rabesh. A po lypë kam jacina? Në këtë këtë këtë. Më shkë e kam dhanë më zhë më zikë së rabesh. E, bravo. Edhe kam nërë. Bravo! Ku është të qia ta shkoj tja qinon dhe unë ja dy shumlaka? Ku është? Dhe mbash e ki. Mbash që? Mbash. Mbash a zotin. Të shko mërë? A? Mbash, më shkoj. He, fos? Sko ka mërë kuj zhia mbash që? Po fos dush me gropu pak? Ha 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 ha.